Mi mbroma dhe mirë se vini në Real Story. Lulzim Basha mund mos marë pjesë në zgjedhje, por ai vazhdon të ngjitet në karrierë bile ndërkombëtare. Sot njerëzit e tij kanë hapur lajmin se Basha zgjedhet në një pozicion për të hetuar pasuritë ruse të vëna nga lufta në Ukrainë. Pra, njeriu që në fakt u hetua zyrtarisht se kishte marrë para ruse për fushat, sot del si njeriu serioz që do të vazhdojë të tjerët po për të njëjtën punë. Ndërkohë, Sali Berisha, non grata, drejt 80-tave nuk dorëzohet. Me profilin e një politikani klasik që mendon se karriera e tij bazohet tek votat që merr tek njerëzit dhe jo tek sponsorizimet nga lart, doktori ka vazhduar pushatën e rrallës atë të zgjedhjeve të parakoshme për bashkinë e Kukësit. Dallimi midis së Bashës është i qartë, por a është kjo mjaft të kuptosh se pse një pjesë e deputetëve të dyzuar javën e kaluar u rreshtuan për krah ti? Të identifikuar si grupi i Gazmend Bardhit apo edhe ndonjë ujkë vetmuar si Agron Gjek Markaj, shumë prej tyre javën e kaluar umblodhën së bashku me Sali Berishën. Por a u rreshtuan ata me të? Çfarë po ndodh me pjesën de facto të Partisë Demokratike, pra Berishën, Bardhin, por dhe të tjerët, që në pamje të parë duket se i bashkon fillimisht vetëm alergjia ndaj Lulzim Bashës? Çfarë të ardhme mund ketë një bashkim i tillë me Berishën? Vërtet sot një shumic brenda demokratëve, por pakic dhe në tkurrje në rang kombëtar. Për këtë do të flasim fillimisht program, sigla.